Aquele gude de humor. É. Ela é uma cantora shrimp, ela. Este cantina. Ah, né? E mal é daí. Cantar, por favor. É pasta nia, gandula. É gandula. Não se derne. Não, não derne. Dio, é, Johnny, cá, një lajm. Casanova. Për që një darë gazet, ta garantaj që Bob jam nuk voton për mu, po për ty. Ta është një të në vërë me. Një pika, një pika. Rike, other hair. Për kush mos falni se dënohëm, ju lutem. Banor, ju e kaluat me sukses sfidën 24, që vëllai madh e caktoi. Bravo! Prisë se pas ka diçka tjetër shumë bukur. Tani mund të bëni gati për një karaoke night në tingujt e këngëve shqiptare. Muzika fillon sa po të bjerë gongu dhe keni 20 minuta të bëni gati të pispiloseni sa ashtu duhet. Hajde goca! Ideja, unë ndroj rrobat çdo 2 javë, outfitet për ditë, për dita. Unë ndroj çdo 2 javë. Kështu që nuk kam një gjë time. Ai, mi makaronaj po pije birr. Po kam stres. Se kisha një qëllim, më nder qofsh ka ti, se na na hoqi mendje gazi tu, më ndu për gazi. Më me gazi të shikemi 300 euro. Çfarë? Nice.